Ndërkaj se kanë Berie dhe Osmani pritet drejtohet Parlamentit Europian për popullin e Kosovës. Çfarë mendoni se saktësisht do të kërkojë zonja Osmani? Në fjallën për presidentin, unë më ndojë që zonja Osmani me gjallë dhe të piqë që të vazhdoj presionin taj bashkimit Europian dhe përëndimit në përgjësi për ta ndaluar si qëtë të përveljën e Republikës Serbijës, të lërimin e saj vetëm për shfaqet geopolitike, dhe që Serbia të treguar të fërë shumë agachme edhe për njëve në balasës Kosovës, por edhe për qështet e tjera që kam të bëjmë me demokratizimin e sajë. Por ajo që është më nëmësi nësot është që jemi në një situatë aktualitetit për bashkimin e Europian betët e të rëndësishme spatimi i planit e bashkimit e Europian që jenë të treguar falet me orë. Stabilitetin dhe siguria në Balkanin përëndimorë dhe në këtë drejtim për përëndimin, zbatimin në veshës e orët, është edhe, dhe thot, edhe reflektim i politikës e jashme të përëndimit në Balkanin përëndimorë.